Kreu i PDIU-së Shpëtim Idrizi është përgjigjur Edi Ramës për etiketimet dhe sulmet që ka bërë ndaj tij në daljet e fundit, ndërsa data e zgjedhjeve po afron. U përpoqën 4 vjet na çajin, na rrudhin, ti marrin këta drejtorat, deputetët e këta tjerët, ti bëjnë të tyret, vetëm që të na ulin dhe të na tratojnë ne, e je ku jemi prapë në këmbë. Shifrin gjithë sondajët, edhe në për këto televizionet e këtyre, PDIU-në e keni me 45.000 vota. Idrizi deklaroi gjithashtu se votat dhe mandatet e PDIU-së në 5 qarqe, do të nxjerrin opozitë ata që sipas tij tentuan të përdorin si çakmak çështjen çame dhe më pas e hoqën edhe nga programi qeverisës. Partia për drejtësi integrim në unitet, ju dhe të gjithë shqiptarët do ta kenë minimumi me 3 deputet në parlamentin e ardhshëm. Ato mandatet e PDIU-së dhe votat e PDIU-së në 5 qarqet do t'i nxjerrin në opozit ata të cilët menduan që do ta përdorin çështjen çame si çakmak. 25 prilli, tha Idrizi, duhet të bëj bashkë të gjithë shqiptarët në mënyrë që vendi të mos jetë më në dorë të 5 personave që kanë zhvatur çdo pasuri publike.